Doktor Gjoni, Hajde, doktor Afrimi. Për çka kemi ardhur këtu ne? Këtu do shesim 10.000 metra tokë buzë rruge. E ku jemi këtu? Rruga Fllakës që shkon për Bregdet. Pra, jemi rruga Sa kalon Fllakën e Fllakës vjetër, që a? shkon për në plazh, a? Për plazh, për Bregdet. Tashti, Sa kalon Fllakën e vjetër? unë dhe doktor Gjoni kemi ardhur këtu me shit 10.000 metra katror tokë, 10 dynym me dokumenta. Doktor Afrimi, kjo është një mundësi e mirë për biznesmenët strategjik. Po. Sepse ka i gjerësi rreth Rreth 10.000 metra. 68 metra ballor, e? Dhe çmimi do jetë 400.000 euro total. 400.000 euro, Pra, 40.000 euro për për dylym. dylym. Pra, nëse ti apo miku jo doni të investoni të sigurt, kapni doktor Gjonin ose doktor Afrimin dhe ju çojmë kënotej pa stres, pa probleme. Pasi edhe problemi, edhe çdo gjë me Me dokumenta, më falë Gjona se harrova. Me dokumenta, Gjona. Mirë se vini ke doktor Afrimi dhe doktor. Kështu pra, ndodhemi në Fllak, rruga që shkon në plazh. Në plazh direkt buzë rrugët. Sa Ore, do ta shesim, re, do ta shesim se jam i sigurt që ka biznesmena që po kërkojnë do. Do bëjmë një urë këtu, një urë të vogël. Do duhet një urë. Nja ku kemi korentin trefazorshin, Trefazorshin direkt. apo jo Gjon, i kemi këto. Po gjitha kushtet më shumë. Edhe mbi të gjitha është vend kapanonesh. Vend kapanonesh, industri. Dhe dylymë Që shoku. Kanë ndërtuar kapanonesh. Dhe dylymë shoku, je i sigurt tu. Portin i kemi ja 3 km larg. Shumë afër. Kështu që investoni të sigurt me respekt Gjon Marku dhe Afrim Hasa. Mirë se të vini.